të dashur demokrat, të dashur qytetar. Fatkeqësisht, as Shqipëria jonë nuk është sot aty ku duhet ishte. Pas 33 viteve pluralizëm, shumica e bashkëqytetarëve tanë jetojnë në një gjendje të mjerueshme ekonomike. Krimi duket se ka pushtuar vendin, korrupsioni ka arritur nivele të panjohura më parë. Integrimi Europian i Shqipërisë ka 10 vite që ecën me ritmin e breshkës. Shqiptarët kanë lënë shtëpitë dhe familjet e tyre dhe kanë emigruar si kur më parë. Arsimi dhe shëndetësia janë degradim të plot. Përgjegjësi kryesor për këtë gjendje është Edi Rama dhe qeveria e tij. Kjo qeveri nuk prodhon mirëqenie, dije, vende pune dhe siguri, ajo prodhon vetëm korrupsion, regres, arrogancë, drogë dhe krim. Prandaj sot nga kjo sallë dua të theksoj edhe një herë mbështetjen e plot Partisë Demokratike për Spakun, për gëzoj hetimet e saj ndaj krimit dhe pushtetarve më të korruptuar që ka parë Shqipëria në 33 vite pluralizëm. Shqiptarët me zi e kam pritur këtë ditë. Presin drejtësit barabart, një drejtësi ku askush nuk është mbi ligjin, sepse vetëm kështu mund ngrem shtetin e së drejtës dhe të forcojmë demokracinë në Shqipëri, sepse fatkeqësisht ky sistem ka dështuar. Këtu tek ne, një person i vetëm, kryeministri, është mbi gjithçka. Sot pushteti i tij është absolut. Ai vetë zgjedh, vetë vendos, vetë vulos, vetë zbaton. Sot deputetët janë kukullat kryeministit që përdhosin kuvendin e Shqipërisë, duke shkelur kështu me këmbë zgjesit e tyre qytetarët shqiptar. Kështu parlamenti çnderohet për ditë i tërin dispozicion të interesave të Edi Ramës dhe klientëve të tij ekonomik dhe korruptiv.